Prezantues e Aurin e Bia e është kaj shumë e dashur për publikun, mirë po së fundmi ajo ka regjistruar puntatën e radhës së përputhen, por Neda Balluku ka zbuluar edhe sakrificën e moderatores. Neda për me dje se Ori kishtë ndrydhur këmbën dhe nuk pranoj në asim moment që të ulej në karike. Ori erdi në regjistrim me këmbë të ndrydhur, me gjithatë asësi pranoj të ulej në karike. Me trupin drejt si gjithmonë dhe buzëqeshjen karakteristike çoi punën e saj deri në fund. Pa lënë menjan as dozën e gëzimit që është e aftë ta sill në studio. You are amazing, shprehet Neda për Orin e Biajt.